Zbardhen rekomandimet e plota të qeverisë për prokurorinë e posaçme, rekomandime që u kthye në mollsheri mes qeverisë dhe Altin Domanit. Një ditë më parë ishte ministri i drejtësisë Ulsi Manja që i prezantoi, por rekomandimet nuk u pritën mirë nga kreu i SPAK-ut Altin Domani, duke dëshmuar qartë se ekziston një raport i akullt mes dy institucioneve. Por pse u acarua Domani? Në dokumentin për miratimin e rekomandimeve prioritare në luftën kundër kriminalitetit për vitin 2025, i siguruar nga pamfleti, bie në sy se janë kthyer në dokument të gjitha akuzat e Edi Ramës, të bëra në muajin shkurt kur u arrestua Erion Veliaj. Të gjithë mbajnë mend se si kreu i qeverisë dilte 3-4 herë në ditë dhe godiste SPAK-un, duke akuzuar se po abuzon me pushtetin dhe nuk po ecën sipas standardeve ndërkombëtare. Kërkonte po ashtu të bëhej kujdes me masat e sigurisë dhe të kishte më shumë kontroll. Të gjitha këto reflektohen në dokument, që në nisje të tij qeveria kërkon që të mos ketë shumë arrestime, por të zbatohen masa alternative sigurie. Por pjesa që shkaktoi dje përplasjen Domani Manja është te kontrolli. Qeveria kërkon ngrihet një strukturë për kontrollin e SPAK-ut, pra një lloj mekanizmi për të mos lejuar prokurorinë e posaçme të veprojë sipas ligjit, por të orientohet sipas interesave. Fushat kryesore të rekomandimeve janë: sundimi i ligjit dhe të drejtat e njerëzit në qendër të punës së prokurorisë, forcimi i luftës kundër kriminalitetit, integriteti, përgjegjshmëria dhe transparenca e veprimtarisë së prokurorëve dhe zyrave të prokurorisë, sigurimi i eficiencës dhe ngritja e kapaciteteve institucionale, përdorimi i metodave bashkëkohore të hetimit, bashkëpunimi me Ministrinë e Drejtësisë, bashkëpunimi ndërinstitucional, si edhe bashkëpunimi ndërkombëtar.